dhe pa humbur kohë vazhdojmë me të rejat nga vendi. Sot, 1 tetori, është dita ndërkombëtare e të moshuarve, një ditë e veçantë për personat e moshës së tretë në të gjithë botën. Me 14 dhjetor, 1990, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara përcaktoi 1 tetorin si ditën e respektit global për të moshuarit. Në shumë vende të botës, politikanët mbajnë fjalime, veçanërisht ata përgjegjës të departamenteve qeveritare që përqendrohen tek të moshuarit. Radiot, televizionet dhe gazetarët, po edhe gazetat, botojnë intervistat me të moshuar për çështje të tilla si arritjet që kanë bërë për të krijuar një shoqëri më të mirë. Kjo ditë zakonisht është e mbushur edhe me shumë aktivitete të tjera në shkolla dhe institucione të ndryshme ku tregohen materiale promovuese për ditën ndërkombëtare të moshuarve. Gjithashtu organizohen aktivitete të fokusuara në mjedis, shëndetësi arsim apo shërbimet komunitare në respekt të moshës së tretë. Organizata botërore e shëndetësisë, e cila është autoritet drejtues dhe koordinues i OKB-s, për çështje të lidhura me shëndetin ka qenë e përfshirë në mënyrë aktive në promovimin e ndërgjegjësimit të publikut për këtë ditë. Diskutimet janë të përqendruara në tema të tilla si plakja e popullsisë dhe ofrimi i kujdesit shëndetësor për personat e kësaj moshe, puna vullnetare, kujdesi social dhe mënyrat që të jenë më të përfshirë personat e moshuar në fuqin botërore. Në vitin 2002, Asambleja e Dytë Botërore mbi plakjen në Madrid miratoi planin e veprimit ndërkombëtar për plakjen për t'ju përgjigjur mundësive dhe sfidave të plakjes së popullsisë në shekullin e 21 dhe për të nxitur zhvillimin e një shoqërie për të gjitha moshat. Imazhet e njerëzve të moshuar nga kultura të ndryshme dhe preardhje nga mbar bota janë përdorur në mjet promovues të OKB-s për ditën ndërkombëtare të moshuarve prej 1 tetorit të vitit 1991. Sot mbushën 24 vjet nga protestat e lëvizjes studentore të vitit 1997. Ishte lëvizja studentore e atëhershme që me 1 tetor organizoi protestat të cilat u organizuan për të kundërshtuar pushtimin e Kosovës nga Serbia dhe kthimin e studentëve në objektet universitare nga ku studentët ishin dëbuar nga regjimi i kasapit Slobodan Milošević në fillim të viteve të 90-të. Përpos masave të dhunshme të regjimit, kishte vendosur vite më parë në universitet, dëboi student, profesor nga universiteti dhe imponoi plan programin Serb për mësim. Këto protesta konsiderohen si një ndër aktet më të rëndësishme të asaj kohe, shkruan KP. Për të shpërndar protestën paqësore, policia sërbe përdori dhunë ndaj studentëve dhe profesorëve. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se në total numri i rasteve është 2928. MSH po ashtu njofton se numri i përgjithshëm i të shëruarve është 154.191, ndërka që nga fillimi i pandemis nga koronavirusi kanë vdekur 2953 persona. Në 24 orët e fundit janë dhënë 15.910 dozat të vakcinës kundër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.328.825 dozat të vaksinës. Deri më sot, 530.959 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Në Bruxelles, Kosova dhe Serbia janë pajtuar që të hiqen blokadët nga sërbët afër pikave kufitare të Jarinjës dhe Brnjakut, por nga ajo pjesë të largohet
edhe policia speciale e Kosovës. Po ashtu palët janë pajtuar për vendosjen e etiketave ngjitse në veturat që hynë në Kosovë, nga Kosova në Serbi dhe anasjelltas. Lidhur me këtë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg të takohet me emisionin special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Takimi do të mbahet në selinë NATO-s, raporton Gazeta Express. Ditët e fundit, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg foli me presidentin Vučić dhe Albin Kurti për nevojen e depërshkallëzimit shfaqjes së përmbajtjes dhe kthimit në dialog dhe mezi presim që nesër të kemi përfaqësuesin special të BE-s për dialogun Beograd-Prishtinë dhe çështje të tjera rajonale të Ballkanit Perëndimor. Miroslav Lajçak, ku do takohet me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg dhe Këshillin e Atlantikut të Veriut, thuhet në komunikatën e NATO-s për media. Tutje thuhet se NATO vazhdon të mbështesë fuqishëm dialogun nga BE-ja dhe përpjekjet e tjera që synojnë normalizimin e marrëdhënieve midis Beogradit dhe Prishtinës. Kjo është rruga e vetme drejt arritjes së një marrëveshje të qëndrueshme politike për rajonin dhe është çelësi për stabilitetin në gjithë rajonin, thuhet në komunikat. NATO-ja tha se mirëpret marrëveshjen midis Kosovës dhe Serbisë për shtensimin e situatës në veri të Kosovës. Në një deklaratë për media, zëdhënësja Oana Lungescu tha se misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, KFOR, do të luajë një rol themelor për të siguruar zbatimin efektiv të marrëveshjes. Që nga 27 shtatori, serbët në veri të Kosovës kanë bllokuar vendkalimet kufitare me Serbinë, Jarinjë dhe Brnjak. Kjo ka ndodhur pasi qeveria e Kosovës ka marrë vendim që shoferët e makinave me targat të Serbisë t'i zëvendësojnë ato me targat të përkohshme derisa vozisin në Kosovë. Masat të ngjashme për makinat me targa të Kosovës, Serbia ka zbatuar tash e sa vite. Për të mikqyrur procesin, Kosova ka dërguar në veri edhe njësit speciale policore. Me marrëveshjen e arritur të enjtë në Bruxelles, serbët do t'i heqin blokadat, njësit speciale të policisë do të tërhiqen nga Jarinja dhe Brnjaku dhe atje do të vendoset KFOR-i, nërse në targa të dyja palëve do të vendosen përkohësisht letrat ngjitse. Marrëveshja midis Kosovës dhe Serbisë u ndërmjetësua nga Bashkimi Evropian. NATO-ja vazhdon të mbështesë fuqishëm dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe përpjekjet e tjera që synojnë normalizimin e marrëdhënies midis Beogradit dhe Prishtinës. Kjo është rruga e vetme drejt arritjes së një marrëveshje të qëndrueshme politike për rajonin dhe është kyçe për stabilitetin e gjithë rajonit, tha Lungescu. Ajo paralajmëroi se sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, do të presë këtë premt në takim të dërguarin e BE-s në dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Piper si platform e specializuar për matjen e opinionit publik në bashkëpunim me emisionin Debat Plus, që transmetohet në RTV Dugagjini, ka organizuar sondazhin e radhës. Në këtë sondazh, qytetarët janë pyetur në lidhje me marrëveshjen në Bruxelles mes delegacionëve të Kosovës dhe Serbisë. Rreth 65% e qytetarëve janë shprehur pro zëvendësimit të njësive të policisë speciale me trupat e KFOR-it. 35% janë kundër këtij zëvendësimi. Rreth 56% e respondentëve janë shprehur optimist se Serbia do të zbatojë marrëveshjen e fundit të arritur në Bruxelles me Kosovën. Mbi 44% nuk presin që Serbia ta zbatojë këtë marrëveshje. Rreth 85% e qytetarëve të anketuar mendojnë se reciprociteti është mënyra e duhur për të arritur njohjen nga Serbia.
mbi 15% nuk mendojnë se me reciprocitet mund të arrihet njohje nga Serbia. Kosova dhe Serbia u morën vesh të enjtën për të ulur tensionet në veriun e Kosovës, që pasuan vendimin e qeverisë Kosovës për të vendosur masën e reciprocitetit për përdorimin e targave të makinave. Si pas marveshjes, të shtunën me 2 tetor, do të ndodhë largimi i barikateve dhe i njësive specialit Kosovës nga vendkalimet kufitare. Forcat paqeruajtëse të ullhequra nga NATO-ja do të sigurojnë vendkalimet kufitare në një periudhë dyjavore. Ish-ministri jashtëm i Kosovës, Enver Hoxhaj, ka thënë se qeveria e Kosovës ka bërë një gabim geostrategjik që shkon kundër interesave kryesore të Kosovës. Përmes një postimi në rrjetin social Twitter, Hoxhaj thekson se të qenit pjesë e projekteve energjetike të mbështetura nga Amerika dhe diversifikimi i furnizimit me energji është thelpsore dhe strategjike për orientimin euro-atlantik të Kosovës. Qeveria e Kosovës ka bërë një gabim geostrategjik që shkon kundër intereseve kryesore të Kosovës, të qenit pjesë e projekteve energjetike të mbështetura nga Amerika dhe diversifikimi i furnizimit me energji është thelpsore dhe strategjike për orientimin euro-atlantik të Kosovës. Vendimi është krejtësisht kundër kësaj, ka shkruar Hoxhaj. Ministri i Ekonomisë e Kosovës, Artane Rizvanodhi, njoftoi të enjtën se Kosova nuk do ta çojë përpara projektin për ndërtimin e infrastrukturës së gazit të Kosovës, të financuar nga korporata e sfidave të mijëvjeçarit e qeverisë SBA-s MCC. Duke folur në një konferencë për media në Prishtinë, Rizvanodhi tha se vendimi është marrë pasi Kosova ka nevojë për më shumë informata për të qenë sigur se ndërtimi i infrastrukturës së gazit është opsioni më i mirë për tranzicionin energjetik. Njësia unike ushtarake Gurka u mobilizua kohët e fundit në Kosovë për të kryer provat operative. Lajmi u bë i ditur përmes një postimi në Twitter nga ushtria britanike. Bashkangjitur me postimin, ushtria shkroi se njësia demonstron aftësinë e tyre për të hyrë me shpejtësi në çdo rajon në mbështetje të aleatëve të NATO-s. Gurkas janë një njësi unike në ushtri me reputacionin e të qenit ushtarët më të mirë dhe më të frikshëm në botë dhe është në kuadër të ushtrisë britanike. Të gjithë ushtarët Gurka janë rekrutuar në Nepal. Oficerët britanik janë rekrutuar nga Egjipt, Mbretëria e Bashkuar dhe Commonwealth-i. Kryetari i Nismës Social-Demokrate, Fatmir Limaj, ka reaguar pas marveshjes për targat. Limaj ka thënë se partia të cilën ai e drejton, prej fillimit i ka dhënë mbështetje institucionëve të Kosovës për vendosjen e reciprocitetit për targat. A i thotë se shqetësuese është mos transparenca në këtë proces pasi ende nuk është bërë publike marveshja e plot. Nisma socialdemokrate është e indinjuar me barazimin që i është bërë njësisë speciale të Kosovës me kriminelet sërb, të cilet kanë vendosur blokada duke blokuar pikat kufitare në Jarinj dhe Brnjak. Faktikisht përmes kësaj marveshje, qeveria Kurti ka pranuar që në veriun e Kosovës të ushtroj sovranitetin edhe qeveria e Serbisë. Po ashtu ai ka shprehur kundërshtinë e tij të plot për refuzimin që qeveria e Kosovës i ka bërë projektit të gaz sjellësit amerikan. Do të vazhdojmë me të rejat e fundit nga rajoni të dashtun miq pas atyre që i dëgjuam nga vendi.
Marveshja e arritur në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë lidhur me reciprocitetin e targave është përshëndetur nga politika në Shqipëri. Ministria e jashtme Olta Gjaçka, përmes një postimi në Twitter, shprehet se vazhdimi i dialogut ndaj të cilit Shqipëria mbetet e angazhuar është e vetmja mënyrë për të ecur përpara në frymën e bashkëpunimit. Shqipëria mirëpret marrëveshjen e arritur në Bruxelles midis Kosovës dhe Serbisë. Vazhdimi i dialogut është e vetmja mënyrë për të ecur përpara në frymën e bashkëpunimit ndaj të cilit Shqipëria është e angazhuar në mënyrë të pakthyeshme në përpjekjet e saj dy palëshe dhe shumë palëshe, shkruan ministrja Gjaçka në Twitter. Edhe kreu i PD-s, Lulzim Basha, ka përshëndetur marrëveshjen e arritur me ndërmjetësimin e BE-s dhe SHBA si një hap të rëndësishëm në uljen e tensioneve dhe në trajtimin e barabartë të qytetarëve në të dyja anët e kufirit. Unë dhe PD mbështesim dhe inkurajojmë përpjekjet dhe angazhimin e BE-s dhe SHBA për një zgjidhje të përhershme për marrëveshjen e njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, shkroi kreu i PD-s në Twitter. Ministria e Shëndetësisë e Shqipërisë ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit janë kryer 4835 testime, nga të cilat 669 persona kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Ndërkohë, në 24 orët e fundit kanë ndruar jetë 13 persona të prekur me COVID-19, ndërsa 936 kanë arritur të fitojnë betejën me virusin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 158 persona, nga të cilët 15 janë në gjendje të rënduar. Gjua shqipe në institucionet të shtetërore në nivelin qendror dhe atë lokal po zbatohet varësisht vullnetit politik dhe dëshirës së drejtuesve të atyre institucionëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ylber Sela, drejtori i Agjencisë për zbatimin e gjuhëve, tha se edhe ato pak institucione që kanë zbatuar shqipën me ndërimin e drejtuesve kanë hequr në dorë nga përmbushja e këtij obligimi ligjor. Kjo ka ndodhur për shkak se nuk ka funksionuar ende, nuk ka ende inspektor të cilët janë të licencuar. Ka stereotipe, ka populizëm, ka nacionalizëm dhe normalisht që do të presin që dikush të marrë masa dhe mandej që ta zbatojnë, tha Ylber Sela, Agjencia e Zbatimit të Gjuhës. Profesori jeton në Shasivari theksoi se zbatimi i Shqipës në gjuhësor ishte e drejt e fituar nga kushtetuta e Maqedonisë Socialiste të vitit 1974, si pas Shasivarit. Në atë kohë është përcaktuar e drejta ligjore për ullheqjen e procedurave edhe në gjuhën e komësisë nëse me statut të komunës ajo gjuhë është përcaktuar si gjuhë zyrtare. Prandaj, gjithë ato zëra që thonë se gjuha shqipe në gjyqësi do të blokojë sistemin gjyqësor, nuk janë të qëndrueshme për dy arsye. E para bëhet fjalë për një të drejtë të fituar historike të shqiptarve të Maqedonisë së Veriut dhe aspekti tjetër ka të bëj me ato shtete që janë dy gjuhësore ose shumë gjuhësore, që kanë gjyqësi dy gjuhësor, shumë gjuhësore siç është Zvicra, Belgjika dhe shumë shtetet të tjera evropiane, deklaroi jeton Shasivari, profesor i Wales-it. Zëvendësi i ndihmësit të sekretarit amerikan të shtetit për Evropën dhe Euroazin, Gabriel Escobar, porosit të ejtën udhëhecin serb të Bosnjës, Milorad Dodik, se kërcënimet e tij për të shkëputur nga Bosnja mund të çojë në izolimin ekonomik të serbëve. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Sarajevo tha përmes një postimi në Twitter se Escobar e paralajmëroi Dodikun se kërcënimet për shkëputje dhe ndalim të reformave do të rezultojnë në asgjë tjetër përveç se izolimit dhe dëshpërimit ekonomik.
Në një konferencë për media të enjtën, Dodik tha se shkëputja është diçka që do të ndodhë sepse Bosnia nuk po funksionon. Megjithatë, ne nuk kemi asnjë plan, shtoi ai. Dodik prej kohësh ka bërë thirrje për shkëputjen e Republikës Srpska, rajoni banuar me shumicë serbe në Bosnjë, ndërsa Svoni ka thënë se serbët e Bosnjës do të tërhiqen nga ushtria e përbashkët e vendit. Escobar, gjatë bisedës me Dodikun, konfirmoi përkushtimin e fuqishëm të Washingtonit ndaj sovranitetit dhe integritetit territorial të Bosnjës dhe Hercegovinës, thuhet në postimin e ambasadës amerikane në Sarajevo. Lufta e viteve 1990 në Bosnjë, në të cilën janë vrarë më shumë se 100.000 persona, ka përfunduar me një marrëveshje të paqes, e cila e ka ndarë këtë vend në dy etnitete, Federata Myslimane Kroate dhe Republika Srpska. Dy entitete udhëhiqen nga qeveria qendrore. Dodik është antari serb i presidencës trepalshe, e cila përbëhet edhe nga një president musliman dhe një kroat. Aplikacionet për regjistrimin në Maqedoninë dhe vetë regjistrimin në diaspor janë mbytur mbrëm në ora 20, me çka edhe përfundoi regjistrimi i popullsisë ekonomike familjare, ekonomive familjare dhe banesave në Maqedoninë e Veriut. Operacioni më i madh statistikor në Maqedonisë gjati 26 ditë nga 5 shtatori deri dje. Enti shtetror për statistika gjatë ditëve të ardhshme duhet të bëjë kontrollet e fundit të të dhënave si dhe aktivitetet teknike. Të dhënat zyrtare të EShS-s duhet të publikohen jo më vonë se 6 muaj, përkatësisht deri në mars të vitit 2022. Pas këti informacioni, vazhdojmë me të rejat e fundit nga bota. Rastet e koronavirusit në Zvicër po bien dhe përdorimi i lejes së shëndetit po kreditohet për përmirësimin. Shpresohet që vala e katërt po përfundon, por profesionistët e shëndetit po bëjnë kujdes. Duke përdorur shkallën e infeksionit për 100.000 njerëz, në fillim të muajit ishte 225, tani është 77, shkruajnë mediat zvicrane për qedh alpinfo.ch. Shkalla e shtrimit në spital gjithashtu është ullur me 24%, si pas grupit të punës Task Force të koronës. Me qenë se regullat e reja për qasjen e kufizuar në zonat publike për të pa vaksinuarit, shkalla e vaksinimit është rritur ndjeshëm në 58% të popullsisë tani. Por, edhe pse situata po përmirësohet, një zëdhëndës i spitalit kryesor në Bern, Insel Spital, thotë se ka shenja stabilizimi, por njësia e ICU-s është ende 90% e plot dhe operacionet rutin janë ende në pritje. Bashkë themeluesja e BioNTech kompanisë gjermane që krijoi një vaksin kundër COVID-19 së bashku me Pfizer, tha për CNBC se bota nuk duhet të jetoj me frikë nga virusi. COVID do të bëhet i menaxhueshëm, që tani ka filluar të bëhet i tillë, tha doktor Ozlem Tureqi. Sidoqoftë, ajo shtoi se na pret normalitet i ri sepse ky virus do të na shoqëroj për disa vite në të ardhmen. E pyetur në lidhje me shqetësimet mbi variantet e reja të koronavirusit, ajo tha se BioNTech po i vlerëson vazhdimisht variantet e ardhshme dhe do të ketë më shumë të tilla. Tureqi tha se duheshin më shumë të dhëna për të udhëhequr rrugën e daljes nga pandemia, por ajo mendon se në të ardhmen mund të jepen doza përforcuese çdo 12 ose 18 muaj, shkruan monitor për qedh alpinfo.ch. Për para COVID-19, fokusi kryesor i kompanisë kishin qenë imunoterapit e individualizuara për mjekimin e kancerit dhe përdorimin e teknologjisë MAN që stimulon
përgjigjen imunitare të trupit. Gjithashtu, kompania është duke punuar në zhvidimin e një vaksine për malarien. Ne zotronim tashmë shkencën dhe njohurit e nevojshme në lidhje me mekanizmat imunitare dhe mënyrën se si ato mund të përdoren kundër viruseve dhe si mund të shfrytëzojnë atë, tha Tureqi. Ish presidenti i Francës, Nicolas Sarkozy, u dënua me një vjet burgim për financim të paligjshëm të fushatës së tij për rizgjedhje në vitin 2012. Gjykata në Paris e shpalli atë fajtor për shpenzimin e 10 miliona euro më shumë se që ishte parapar me ligjë. Me gjithat, a i nuk do të burgoset, por do të shërbej dënimin në shtëpi me një dyzylyk elektronik, tha gjykatësia. Sarkozy, 66 vjeç, e mohon çdo keqbërje dhe pritet ta apeloj këtë vendim. Ky është dënimi i tij i dytë me burgim. Në muajin mars, Sarkozy u dënua për korrupsion, por mbetet i lirë derisa vazhdon të zhvillohet procedura e apelit. Ai u bë presidenti i dytë pas Jacques Chiracut, që u akuzua për korrupsion. Chirac vdiq në vitin 2019. Qeveria franceze po shqyrton prezantimin e një projekt ligji që do të lejoj vendin të mbaj përdorimin e kartës së shëndetit të COVID-19, certifikata e vaksinimit. Deri në verën e ardhshme, tha një zëdhëndës të mërkurën. Si pas medjave të huaja, për cilë telegrafi, Gabriel Atak tha në një konferencë për shtypë se pas një takimi të kabinetit se një projekt ligj për këtë qëllim do t'ju paraqitet ministrave me 13 tetor. Një pasaport shëndetësore e COVID-19 tregon nëse personi është vaksinuar plotësisht kundër COVID-19, ka rezultuar negativ ose është shëruar nga smundja. Kjo certifikat kërkohet aktualisht në kafene dhe restorante, si dhe në transportin publik me distanca të gjata rreth Francës. Ligjvëndësit e kishin mbështetur këtë vendim në fund të muajit korik, por punuan në projekt ligj atëherë çdo shtyrje pas 15 nëntorit do të kishte nevojë për miratimin e tyre, njofton telegrafi. Kryeministri britanik Boris Johnson thotë se të rinjt kanë çdo të drejtë të zemërohen për gjendjen e ndryshimit të klimës. Sipas BBC-s, përcjell telegrafi, Johnson i u tha aktivistëve të klimës në Milano se ata po paguanin çmimin për veprimet e pamatura të më të vjetërve. Gjendja e pendesës u nënvizua gjithashtu nga kryeministri italian Mario Draghi, i cili potencoi se politikanët duheshin të zhyten në aksion. Të dy ranë dakord se veprimet urgjente për të kufizuar njohjen tani ishin jashtëzakonisht të nevojshme. Për disa ditë, rreth 400 aktivistë të rinj kanë punuar në propozimet për të trajtuar ndryshimet klimatike në Milano, njofton telegrafi.